Refuzimi i kandidatit Florian Binaj për të dalë në fushatë me kryetarin e Partisë Demokratike duket se nuk e ka shqetësuar Sali Berishën, i cili në komunikimin e përditshëm me gazetarët vlerësoi qëndrimin e kandidatit që sot gëzon mbështetjen e shumicës së partive opozitare në vend. Berisha shpjegoi se Florian Binaj është kandidat i pavarur e është normale që ai të hartojë strategjinë e tij të fushatës zgjedhore. Në qoftë se është i pavarur, nuk ka pse të bëjë asnjë fushatë me kryetarët e partive. Po, kryetarët e partive do angazhohen me të gjithë mundësitë e tyre për të mobilizuar elektoratin partjak për të votuar atë. Berisha shpjegoi se vendimi për të mbështetur një kandidat të pavarur në Tiranë është hapi i parë drejt hapjes së Partisë Demokratike ndaj figurave të reja. Ky ishte thash një hap shumë i rëndësishëm. Hapa tjerë do bëhen. Demokratët duhet ta dinë, iku koha kur Partia Demokratike mbrohej nga një agresion mafioz kombëtar dhe ndërkombëtar. Tani është në sulm. Ndërkaq lideri i opozitës Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po përpiqet ta zgjysojë politikisht Erion Veliajn. Për të mbështetur këtë akuzë, Berisha përdori edhe lajme që sipas tij vijnë nga burgu i Durrësit. Burgu ka lajme dhe gosipe. Njëri për i tyre është se para 3 net që nxorën nga burgu atë, e çuan diku në drejtim të paditur, të kalamendur. Sa është e vërtet, muret e burgut e dinë këtë. Pse e thash këtë? E thash këtë se Edi Rama është i tmerruar nga Erion Veliaj. Dhe don ta shoh me çdo kusht ta zgjesur. Politikisht të paktën